Unë nuk e kam kërkuar këtë, unë thjesht i kam bërë me dije kancelarit që ne kemi një qasje që deri në Këshillin Evropian të qershorit do të jetë pa ndryshuar, në rast se përsëri ne do bllokohemi për shkak të Bullgarisë, bazuar edhe në mbështetjen e gjërë që opsioni i ndarjes nga Maqedonia ka marrë nga opinioni publik, pasi i tregova dhe për shqedimin komtar, ne do të ndryshojmë qasje dhe do të flasim me një gjuhë tjetër, lidur me Shqipërinë dhe nevojën e Shqipërisë për të ndarë nga Maqedonia e Veriut. Kancelari e tha edhe në konferencë, mos gabohen, po e tha edhe në të dyja raundet e bisedimeve që është optimist për ndryshimin e kushtit Bullgarisë. Unë nuk jam ndaj optimist, në gjitha të unë uroj të jemi gabuar dhe kancelari të jemi drejtë.